Kështë një nënshkrim për kulturën, nënshkrimi një memorandumi bashkëpunimi mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. $800.000 janë vënë në dispozicion të Ministrisë të Kulturës, që do të përdorë këtë fond për të restauruar disa nga monumentet që janë dëmtuar më së shumti nga tërmeti i 26 nëntorit. Let me begin by just saying, wow! Më lejoni ta nis me një wow të madhe, sepse kjo pamje i ka te kaluar pritshmëritë e mia. Sot në fakt shënojmë fillimin e projektit për të restauruar disa prej siteve apo vendeve kulturore të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Tërmeti mund të ketë dëmtuar ndërtesat, por nuk ka dëmtuar shpirtin e shqiptarve. Ne kemi punuar me Shqipërinë në projekte të shumta për kulturën, përfshirë restaurimin e galerisë numër 3 të Kalas në Gjirokastër, dokumentacionin e muzikës ISO polifonike shqiptare, si dhe ruajtjen e kullës së Sahatit në Tiranë. Sot jam shumë e gëzuar që jam këtu bashkë me ministren Margariti për të nënshkruar një grant prej rreth $800.000 për restaurimin e fortifikimeve në Kruj, Durrës dhe në Prez. Solidariteti dhe reagimi i menjëhershëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të fqinjve tan ballkanik ishte prekës për ne. Memorandumi që po nënshkruajmë sot është vetëm një copëz e vogël e një projekti më madhor, që ne duam të çojmë përpara, që ka të bëjë jo vetëm me ruajtjen e kujtesës, por me rijetëzimin e trashëgimisë tonë kulturore, materiale dhe kthimin në motor ekonomik të zhvillueshëm. Ky projekt të restaurimi pritet të zgjasë 2 vite dhe mendohet se puna do të nisë fillimisht në kullën C në Durrës, për të vazhduar më pas me punën në Teqen e Dolmës në Kruj, në Kalan Mesjetare të Prezës, dhe të përfundoj me restaurimin e kullës së Sahatit të Krujës, e cila ka edhe punën më të madhe në këtë proces restaurimi.